Plani i ditës sot është më ly pak. Po njëherë kam nevojë me hangër diçka, se ketë janë të më mirë me. Unë jam të hangër veç 1500 kalori në ditë edhe garant unë për mi 2000 i djegjes çdo ditë. E, do me thonë, për qëta pak, dhe sa të ambjetohet trupi, po nina pak se, edhe në pak se e pa forcë. Ama, bele, jam të hongër kaq shumë protein që kur një të ma shumë protein s'kom hongër. E, tjetra është kur ti hupi pak do kile, edhe në veç me më rafshu barki pak, të na janë nisë me hongër ma shumë apet. Edhe ose edhe jam të dosh me bërë një muaj kështu me hup pak më shpejt, e tana me hongër pak më shumë, nështë 1800 kalori, edhe me djeg ka pak ka pak tana, edhe se tana e di që jam më stabile. A pet dje ka ro burë, na jena të shku pak me blitë sene, e tana me shku të do lojna që janë jashtë. Edhe pse ka burë, fëmija janë të përgatita për burë. Si do të bëj? Fëmija janë të knaqë, oh my God, pa tjetër, do të mi mi fshi qëtu, s'mi lo, po njëherë jam të shtu qëtu kalëtat që janë konë në blusët. Se jam të e fshi ka unë që në shka o bo qëto, në për qoshe. Le fëmija po knaqen, po lujnë. E boll, nuk e kam vullnetin më qunë me mëngjes. Po më qunë me mëngjes, alo, po që fëmija me hek burën pikeret, të merë, të merë. Oh, për këtë sa në Norvegji që më pengojnë, që kjo është sani, të din që mas shumë të më pengon. Dje e kum shi krejt tokën, se më t'i kum dosht mi hek do sheja në për tokë. Me do që se e kanë tepër një erë të mirë, edhe veç vënohen aty ku e fshin, edhe është, kjo është hazër e laktë dhe me shampon. Edhe e lon tokën, edhe vjen era e mirë. Edhe, je, yeah, qysh tu hiq dit po menoj se jam të e lëshu Norvegjien, se shumë po më pëlqen që s'ka mirë, shumë jam e sigurume që të na edhe në Gjermani, edhe në kisha marrë pare ose whatever, po di qysh kam shumë sene me bo një herë, ndoshta apet po du me shku me jetu në Gjermani, po di qysh s'kam nevojë me bo këtë senet, ose që tash, ose që tash, ose heq, apo di qysh. Më mi bo ka dalë dole, step by step senet. Edhe një herë e mirë o gjithë shka, edhe pse me qitë vetit shumë stres, gojle, palide. So në Gjermani kam i shku, po se po, po nuk pe bëj shumë stres vetës me bo që me një herë që të vjetë, edhe nështë mas një vjetë është edhe ma mirë se kom posta na ku me kursy do pare do sene. E po tash që kam e bo, është me lanit maqinë, tesha, i kum lo këto mbulus të kauçit, po edhe kauçin e kum lo dje. Këtë budall jam bo. Se i kum qitë qëtë erën, edhe kum dosht mi lon mi tërë, edhe i pas nalëshu maqinën me tërë, edhe kur të lëshoj maqinën me tërë, mo era pi hup. Po e kam edhe dikon një spray kështu për tesha, edhe një parfum për tesha, po se diku e kam duket kell. E kum ble një gotë tepër cute që më ka vyt. Kuku. Po, më ndonë motivim, si lule. Edhe çdo ditë jam të provu diçka tjetër në i sok pa kalori. Se më, a din kur jam, që jam të hongër shumë pak kalori, veç 1500 ditë. E, ka njerë po ma lyp diçka si amël ose si diçka, edhe me qëto pije pa kalori, do më thënë si pije zero, pe ma shtoj vetën. Edhe pse zakonisht se kom pas heq kur problem edhe me pi veç ujë, po garant edhe kom hongër ma shumë në qato kohë kur pisha veç ujë. Jam konë diçka kurse jam, a shka mi thonë, kurs. Sot e kena pas temën e që është intervist, a din, kur shkon me apliku për një punë, edhe kur shkon me apliku për një punë, edhe a din, të bën një herë pyetje, bla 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 bla. E që shtu, shumë shpejt e kena kry, po në 12 kam u kthy se kam u taku me atë gruen teme, që e kam që punon me mua. Do me thonë, që është, që me thonë, edhe ajo është që më nimon kështu ma fell, bla bla bla. S'po di qysh me shpjegu. Po nejse, një herë jam të shku në shtëpi tash më lo, me hongër nejse në shpejt. Ku kaq shumë më kanë shoh njerëz për blushin, një ditë që e kom qitë pa hire kaq shumë, që s'kom guxu me qitë blush. A din shumë, shumë pak kom qitë. Kërko jo po të lojshë me trauma, marrë, ju s'ko ki normal. I don't know. I haven't traveled a lot, and I've always wanted to travel and explore. Tepër sweet, shumë po më pëlqen që kjo që jam të e bo, se di qysh a din nuk po të bojnë presion ose naj sen, po ta të këqyri me të një mu, edhe nëse nuk e din ti naj sen të nimojnë mi gjithë fjallët e dura e sana. Ja, tepër mirë qysh që të sen, se kom prit që vetëm kam me më pëlqy. Po në menova hajt kam me shku se kam paqare me shku se për ndryshe nuk marr pore, mo. Po, e Po edhe ja kom nis me atë menimin që okej, unë kam me nashta vetë nëse s'më pëlqen, kam munu me bo ma të mirën tem. Edhe funksionoj. Bile shumë sweet, më tha ato gro, se ka një herë çdo javë e kena ka një tim. E, të martën edhe të ejtën e kena ka një tim. Edhe tha ato gro kanë thonë që je shumë e mirë, sen edhe shumë interesant me të pas ty aty. Se ja, love it. I feel like I'm being like just double teamed right now. Fries. Yeah. 10 piece. Buffalo. Ja. Mama. Hej shpirta, këtë më keni thonë bono bjonda apet, bono bjonda apet, edhe roja e jam të thonë, hey, Andre, ti si je, you're not from here. Ti nuk je ze shkon e bjondina. Cute, kanë me mungu qëto fluk, sa di qysh? Po më pëlqejnë. Ama nuk punina si vetja jam, më baj bon fluk të borda. Po kësaj here nuk kam i bosh të borda, si që i moj zakonisht shumë borda, borda, borda. Mi koll krejt. Po kam e bëha që ashtu si ngjyrën tem. E din borda atë mbyllta. Që ka mu ka kish një herë, frek verës më duket, më ka komentu një qik, hej, me shka e ngjyrus rojën, edhe i thash, ej, veti kam fluk të borda. Më bëni, jo, si ki ka fluk borda? E ta në dyqysh po menoj, qysh njerëz përmes TikTokit mojnë me ditë ma mirë, a din që çfarë ngjyre e kam rojën? A i kam borda, a si kam borda, what the fuck? E, do me thonë, nëse do një mu bo me fluk të bardha, pi fluk të mbyllta, se një parë që duhet me bo, është me qitë një color remover. Hello! Nuk mjafton me qitë blush për mi qitë ngjyrë. Jam të e përdor qëto colorless, hair color remover. E zakonisht e përdori një before, edhe të mënu që e kom bleach ato, ama kjo se dia është e njajta me tash e ka ndryshu emrin, a kjo tjetër, po inshallah funksionon. Po është kështu të qysh edhe pse i kom ly dy herë me ngjyrën e zisë që alo flok të bardha të mia po dojnë me dal. Po thojnë let me out. A bash që tash të janë të më duk shumë mirë flokt. Gjithë do është më bo ma mirë, boj ma keq. Se atë shumë më duket sytë mirë me atë qëtu, qëtë ngjyrë. Po s'ka lidhe se kam edhe një farë një wig kështu edhe në që vënohet në krye, fluk të zeza, naj herë, nëse du më duk me fluk të zeza. Pranvera po vjen, njerëz. Do me thonë, dimri u kry, depresioni u kry, flukt mujnë mo qel apet. Okej, tha mi nxi flukt me fën. Që tash për shihet sa shumë i kam flokët e bardha qëto. S'kam nerva me bo qashtu pjesë pjesë, bro. Fuck it, është kështu kejt flokët kanë me bo qashtu. Ka kur së musha men, që s'di sa vjet bëje eksperimente me flok. Edhe pa hire pas në qitë një filter tash te prik telefoni me qëto. Tash apet kemi me nxi flokt. Edhe me lidh me një fuli, po s'kam fuli, ta këshilli me gjithë me shtimin e kese. Flokt edhe kam i nxi apet çdo 15 minuta. Dika farë kese gjitha garante dhe që kjo ngjyra e kesës ka më fshi. Okej, do me thënë që shtu të duket. Jam të hek, kam e shpërloha që sheni, qëtu po duket pak ma si e kuqe, se kur e heket ngjyra e zis, mesin këto ngjyra e zis gjithi ka do undertones, nuk e di që thirret në shqip, do nuanca si të kuqe në rfuni. Tash kena me shpërloha dhe inshallah po bëhet në sen. A vi që shpjegoj edhe pak procesin. 5 minuta kemi shpërloha flokt. Tani e qet një farsene, e shpërlon apet 5 minuta, apet e qet një sene, edhe apet e shpërlon 5 minuta. Se diti që është kinda cute që shto pak me orange hair. Tash jam me dy mene, a me qitë edhe një here, me këshyr me hek hala pak me shumë ngjyrë. A veç me qitë qëtë ngjyrën. Po e provoj edhe një herë me qitë, mos po bëhen hala më pak ma qalta. Okay, here we go again. Vazhdojmë. Kjo do me thonë është rezultati mas dy herë color remover, për shini që flokët e zeza, flokët e kafta që më kanë met, janë gone. Që kjo është vetëm flokët e mia të bardha me pigment a din të kuqe. Tash kena normal me qitë një ngjyrë, s'kena me lonë qështu. Nëse isha kon Adri e vjetër, tash i kisha koll flokt kejt, i kisha qitë një blush, i kisha bo kejt bardha. Ama seriozisht, aja shumë shumë e bardhë sa të më pëlqy mu. U bo bajat. Bekommen habe in meinem Leben, was ich mal werden sollte. Und genau deswegen Nuk dallon shumë për ngjyrës që kam e qitë, do me thënë më merr menja që kam u bo shumë mirë. Shpresoj që kena bo diçka e s'kena harxhu 3 orë kot sot. Tana si të shkoj në Kosovë, besoj që i boj flokt balanj, a thire që ashtu, me ty me do fije pak ma të bardha qalta, edhe jena në mirë në rregull. Okej, tash shtroj pyetja, a pelojna ngjyrën pak qështu me nejt? Apo shkena me bli një blush, mi bo pak ma qalta, tana me qitë pak ma një ngjyrë qalt, as jo shumë bardha, as jo shumë mbyllta. A pilojna pak edhe kështu. Qka është e keqja që e roja jam, ma vëdin shumë shpejt e merr ngjyrën e bardhë, po tash kjo ngjyra pak ma e mbyllt. Tash e kena qitë blungjin për herë të dytë. Po vreja që janë të qelë shumë e shumë e shumë, më bo tamam të bardha. Ka njerë kur i shoh do njerëz që shtu të netë edhe me flokë të bardha që i kanë ly veç me blush pa i qitë një ngjyrë për mi. Po nëjsa, vetëm se gjykoj as kanë, po një shka doni, ama s'po e kuptoj pse. Do me thënë tash kam u la që kjo blungji, masane kam e tjerë flok për 500 herë sot, kam e qitë edhe një ngjyrë edhe me shku me flajt. Okej, crazy, crazy. E kemi bo një bast mirë për me qitë ngjyrën flokëve që tashti. Jam të këshyrë Germany's Next Top Model që i bjen, apo dhe që kjo gruja Heidi Klum është për që aty edhe shumë fane që bash që kjo qëto që jam të e këshyrë është edhe që si këshill prej meje, nuk ban të në të procedura mi bo mrena ditës, po unë jam një njeri që s'kam durim, një që ta i kum bo këtë për një ditë. Okej. I vetmi sen që kam e bo tash është me ble një toner, do me thonë mi hek pak qëto nuanca, nëse edhe pak për dritës. Po pak do nuanca janë si yellow, edhe e kom qitë edhe një shampon për me largu qëto nuanca, që nuk jam t'i dosht. Ama nuk e kom majtë shumë, veç nështë 40 sekonda, se e urej kur bojnë flukt t'jargovan të pe atymve, shamponat t'jargovan. Ama kam e blim një toner me qitë, se e di që toneri ketë ma balanson ngjyrën. Ama mirë, a bedin, s'ka lidhje që i kall mi flukt, se fluk rritën, po kur je bjonde, kur do më bo bjonde, dush me hek pak. Trona gjithë me gjon pumat edhe mi jep, është që më qiki mirë. Yes. Nuk kom shku, po flokët e bardha i bona dje ton ditën. S'kom pas të nërvake as me fshi. Adin përveç buk që kom bo, as senat si kom shtin ven, veç edhe në sen që prishet që duhet me këthy frigorifer, ketë, krypa ane, knej. Tash kam me shku fitness pak. Në 12 kam me shku të ato kurse që po shkoj, të na masanej. Kam me shku me marrë vllon tem, se kam me marrë të unë sot, edhe po gëzona pak me nejt me një njeri tritor e jo veç me fëminët sot. Edhe pse fëmija janë aty, po do me thonë, po kupton gjë, po do me thonë. Me bo laf me dikan. Edhe si na po më aty, edhe vlloja më është kecione, ama veç është djalë. Që plot vite i bëj flokët e bardha te shtëpia. Po më herët, zakonisht veç kum përdor kësi shampunat jargovande, vetëm për me hek qëto nuancat e Peshin jo. Yellow. Se diçkas. Po mënyra më e mirë për me hek qëto nuanca, është të kena edhe pak që drita. Okej, tashmë me dritë normale. Është me përdor një toner. Një toner është do me thonë, qatë veç 5 minuta edhe një muj i ki fluk më të bardha, jo qështu me qësi ngjyra nuanca, që me thonë. Që tonerin, Belone kum dash një tjetër, po s'ka pas, se është një me një ngjyrë pak më tjetër. Ato mundi me ble në Rossmann në Kosovë, pa në Norvegji e gjitha veç qëto që. E do me thonë, nëse i lyni flukt të shtëpia, edhe adin i keni pak si qështu. Tonerin du të me lënë vetëm 5 minuta, e të na me i la flukt. Qështu do me thonë, duken qëta është shumë ma të balansu ma bardha. Sot është e shtun, najnë të shku me këqyrë, me këqyrë se na të këqyrë kësem, po nga alo s'më do gjumi mirë, jena të shku me i bli do sene për vikend me hongër, se pardjeke vllau jem tonë, ka pasur edhe një shoqe, e kena nejtë shumë, të natë premten kum pushu të në ditën, veç kum flejt, ja, s'më kum bli sene i sene, edhe pse i kena plot sene, po do sene janë të mungu, janë njërë jam të hikë që të afër kështu. Orange. Një është do të kum. Do të veç kum pushu që tash si që kum vikend, as jam munu me bo naj sen përveç që kum bli harq, kum bo buk fëmijëve vetës, kum hongër në ekstrem shumë, se s'mu rrike. Sot do të më këthy me hongër që ato kalori që po du me hongër e jo 100 milion sene. Edhe më kom pak ma aktive, me fshina i sen qëtu ma shumë. Edhe nërse me qitë fëmijët jashtë, me quna e kotë se kuku. Kështu që njerëz, se një parë që du të me bo, qëtu është me fshi. Sa të merë kam as. Nuk është ka shumë shumë sene, po kejtë sene ka mas të ko, që kjo simsa. Me fshi pak. Të në të shymi, që po bëj? S'po bëj plana me stresu vetën kot. Një sen që gjithë më vazhdon me më pengue, është që këtë lojna që him për mas kauqit, është kam shtio pet kauqin, se senet, e një senet që jam të dosh me boj që 2 javë, janë të i karikës tronës që të senet. Edhe së ne kom gjitë një qels për me Se i ka do bira qëtu që do të me shti dhe me si. Edhe që tash veç e gjeta. Nështë do ditë që veç ku më pushu, kom ne e qëtrit, ratë, përveç apo dhe në qëty në sene që do të me i bo fëmijëve bukë, e kejtë qëto sene. Për që u kom vlo jem qëtu. Veç kom ne e qëtrit, kom këshyr televizor, se dhe të në fëmijë janë kon kopsht premtën. E dje e njëjta gjo, veç ku pushu. Tara, do që të kallzoj realitetin e jetës. Që? Shkëta ronën ka u qa. Lujnat. Që kena me hek që tash. Sot njerëz, çdo sen ka mu fshi edhe çdo sen ka më shku në vendin e duhur. Edhe poshtë i kam 300 milion sene që do të mi qitë në për vene, po fokusu me njerë qështu. Se do të me fshi edhe shiknej mas kauçit. Të më keq të lujna i gjeta në kauç. E për juve që me këqyrë një vlogat, si ka në është 2-3 javë që i kom hek plot lujna. Po apet po binë gjithë se shumë të kauça pa lidhe. Se i kanë një farë vene shumë të ngusht, se ti ishin ko ma nalt, unë i kisha pas, se i kisha hek me një herë. Ama qështu, që janë? Tjetër ngush, as do, zë më përmoj me shti. Okej, tash e kom shty kauçin hera në i herë, këne i herë ka mas. Nuk ka më shansa me pas në sen në kauç. E, tash veç kena me shtu fshisa. Një herë për mas kauçit, tana para kauçit, tana ka mos. E një gjysore ku pastru fshisën. Si ka do sene edhe, si tash për shumë. Qëto, fshisa, edhe mrena fshisës, kejt mrena, do të thonë, dish me çmontu, ishin kon plot dokumentet e mia të lidhta edhe thash. Do të thonë që kjo ka kon arsyeja pse nuk ka fshi 100% që s'ka fshi gjithë shumë mirë. Unë zakonisht e pastroj filterin, e pastroj brushën, po nuk i montoj këtë senet e brushës, se tash zënë e brusha është si që kjo. Edhe a kësheni që shto bira, edhe kishin me këtë o fluk mrena qëty në bira. E pash traf siger, s'po mujsh as me qelë që ato. E, qka është për me rëndësi për mu sot? Unë po kam qef pak me dojnë jashtë me fëmijë, të lujna. Amo, të qysh doshta kur vinë shpi, me pas shpijën e drejtume. Se që di. Thonë pe tajtë s'kum bo kur gjo përveç do se në thjeshta që do të mi bo atë për ditë. Ama kështu më fellë s'kum fshi, që Alisruna po ta qeli. Shumë jam një njeri i qetë. Ama me bo me i këtruni kuku. Ka këtë luj. E doshta me qëto ku i kam do puma do sene që të pasqyre. E, edhe ka do pivani qëto. Edhe tash e kum thy kejt. Të tosh me shtit qit në ven. Që s'di sa herë, dhe veç po bllokohet, e thash, hajtë ndriqe një herë e mirë, be qesë në ven krejt. Ja, me qinonën su qi, atë, hiq s'ka pas shansa me e vnu. E tash ku. Një që nëziza, unë kam do të e bo qëto, pëse jam kuq krejt, se kësani ka 1 milion kile. E tash jam të hik, krejt jam të lonë veç qilë qëton, se asë shtu më ka shku nerva për fillimit që kjo arman qëtu. Fort më vjen inati më ndodh diçka qështu, se shumë kum pas vullnet për me fshi sot, edhe tash është shumë më lodha, si mi pas po 2 orë fitness, edhe shumë jam bo nervoz me këtë sen, dhe po më bja dyqysh mi morë këtë senet në shpi dhe mi gjumë për lëk, edhe në qatë që dyqysh që ma ka ik trunin. Po nese, të morë me frym fell, edhe tash të sortirojna këto edhe pa pasqyre, është ka rrobin pasqyre këto. Qështu diçka tash kam e ndriq, që më duk qel. Normal që tash njëri në të fshi keq qëto. E, unë kam nevojë me ngu diçka, me dëgju se me distrahu kryt. Ama u qetësova, nuk kanë shku në ashtë një 7 për 7 minuta. Për një 7 minuta u qetësova. A din, do njerëz me fjalë të mira, ka njerë veç mujnë me i nanën e vet, edhe mi bo sene qysh dojnë ata, qysh, jam lodh me njerëz që non stop po dojnë me më kritiku, po banesa jeme është lugë. Po, është lugë. Po, kur e kam vullnetin e fshi krejt. Nuk jam një njeri që muj me fshi çdo ditë. Përveç që ty në seneve që duhet mi bo, si për shembull end që më vyn, robotin muj me lëshu me fshi tokën. Sene tjera, jo, nuk kam i fshi çdo ditë, se nuk jam unë asë njeri që e fshi çdo ditë. Po, jam një njeri që kur për shoh, kur më vjen motivimi, e fshi kejt. And that's okay, nuk kena nevojë kejt më kon njajt. Frik bile. A din, do njerëz dojnë mi gjitë do sene me të ofendu edhe të na thojke ti ke banisën luk, ti fshin veç për vloga, a ne knej. Edhe çka? Edhe çka nëse fshi për vloga? Vetëm po më vjen mirë që e kam një motiv për farë arsye me fshi, se ma mirë është me fshi, a e boj për YouTube, a e boj për views, a për çka e boj, më rëndësi po fshi. Edhe po du mi thoni, kom pas do ditë shumë të mira, një tri ditë. Po veç kum po shu, s'kum po sen, as rrjete sociale, as kur gjo. E, nina të kum vlog jem, kum nej din kanë katër, tanët nesrit i kum qu fëmijën kopsht, kum flajt ton ditën, hi sen tjetër s'kum bo, kum flajt, bëri baba jam këshor, ish mënu me më qu pi gjumit, edhe së isha pas qu që unë që kaq gjumin e letë kam, qatë shumë isha pas lodh pi jetës. Dje ke shtun, kena ne ton ditën të shtëpia, sen s'kum prik me dur përveç buk që kum bo edhe sene do sene, aty do të voglat mi hek. Sot jam konë qa që po shumë me për ditët kur nuk e kom lodh trunin, që tash kam vullnetin mi bo 5 herë më shumë se shka boj zakonisht. Ja, faleminderit që më kuptuat. Edhe kam nevojë tana me i mulo mos ne. Edhe mi ju kallëzo drejt, po më pëlqen hala ma shumë pa pasqyre qëtu tash. Veç duhet mi mush edhe pak qëtu rofta. A din, gjithë e maj gojën e mbyllt, nuk po foli, nuk po shfaq na që sillet dikush me mua, ose çfarë probleme kam, ose whatever. Ama ka një herë do njerëz e meritojnë. Veç mi thonë sa në që ashtu që janë. Po që e dini, unë jam ketë pozitivitet e krejt. Do më thonë, qëtu këtë kena fshi, me tavolina, me krejt senët, me ent. Fshi se një 300 herë e kom lëshu, edhe sot të mania, dhe sa dush rrym le të hargjon, nuk janë këto gojlit e mia. Pa hargjoj pak rryma jo. Karriken jam të la, karrikat e tjera i kum la, plot sene i kum bo edhe atë në sens kum në. E ju pse jam prik kaq shumë pi fjalët e dikujt, po veç se a din arsyeja pse unë e fshi është, unë e fshi kur kam vullnet, unë e fshi kur jam e mirë, kur jam mirë me veten tem, kur punina e pushume, kur punina që kum bo diçka tjetër, edhe që atëherë unë vje vullneti, mos unë vje vullneti kur çdo ditë du të mi bo 100 sene të njëjta. A din, po më vje keq, nuk jam unë asë njeri, edhe unë po menoj që është okej nëse ju ketë njerëz janë njëjtë. Se që të sene që i thash nështë s'kan pas shumë kuptim. Pa din, unë jam një njeri, pse unë dojnë mu njerëz, është se jam shumë njeri real. Edhe nashta ka njerëz që mund me thonë, "O, ti je fake, ose ti je ka fryn era, ose whatever." Por jam një njeri qatë shumë që po kam qef mu konë mirë me kejt, të dhe nashta do senet që i bën dikush mu s'më pëlqejnë, po apet unë muj me nejt me qatë njeri, ose muj mu sill mirë me qatë njeri, se nuk kam qef mu konë një njeri që a din e bëj dikan tjetër mu një keq, që kjo është esenca. Përveç nëse ti më bën mu një keq, unë e kam të bëj edhe ty mu një keq. Që talent e kam mi prik njerëz në tjera kur du. Po, edhe në diqysh jam 27 vjet më i kom bo, po du po që nuk po du drama, i kam dy fëmijë, s'kam vakt me bo, sa në palidhje, me dorë këtu me fol njerëz, o ma ka bo kështu, ma ka bo kështu. Nuk ka nevojë, unë e di çka më kanë bo, çka më ka bo dikush për shembull. Ama, për qatë njere që më ka bo mu kaq shumë, tana me dal, me fol për mua që unë jam ashtu e unë jam kështu, kur unë e qëta, për shembull, qëta dy fëmijë vet i kum këshyr edhe vet i kum këshyr përveç vjerës tame që më ka nimu gjithë. Kur jam kanë Kosovë që ka ardhë, kur e ka pas djali jam operimin, Edhe kur nuk ja harroj, ja vlerësoj, ja din, nuk e di qysh muj me falenderu atë njëre që më ka nimu ka shumë, po përveç asaj, unë vetë i kum lind fëmijët, vetë i kum qyrë, vetë jam konë me dy fëmijë, plus Sironi e ka pas ato problemet e veta. E kur diqysh, dikush do me më nënçmu mua edhe me ma ul mu munin tem poshtë, ball dikura bëhet ma. Edhe të kthehemi te lumturia tash. Se një ditë është dhe zakonisht normal, unë jam një femën, unë muj mu tut që mundet me ndodh mu najsen, unë s'kam qef milion, dy fëmi, keq, se najsen, po edhin tek e fundit, kur gjo, se sa me ma morë shpirti, kur gjo ma shumë s'u në mban, na vete qysh. Kur kush, kërkush, kur gjo s'u në ma shumë s'mundet me mbo. Edhe të qysh, boll me i ball, mo jam tut për njerëzve që kam mujnë me mbo, edhe nuk jam të full për dhunë. Po du me thonë, I don't even know, ka njëherë adin po tut ma shumë për fjalëve që mi bojnë njerëz, presionin psiqik, ama din shka, fuck, adin qjarët kejtve, qjarët kejtve, se unë e kejt senet veti kum bo edhe në fakt, jo, s'më vyn kërkosh, s'më vyn mu kon mirë me kërkan, heq s'më vyn mu kon mirë me kërkan. Se tu fshi, adin, tu i fshi banesin, jam të fshi trunin tem, duket jam të fshi menimet e mia. Edhe, yeah, okay, nëse do me myt në i kush më të, ma shumë s'kish kam ban. Qëto po do me thonë. Plus, edhe një temë tjetër, unë nuk e kam plan mu martu apet. Unë nuk e kam plan kur një burr tjetër me ardh me jetu me mu e me fëmijët e mi, se fëmijët e mi e kanë babën e vet. Se një dytë i tutna në ekstrem shumë pedofila, do më thonë, kur s'isha një rahat, sa dush me dosht unë një njeri, po edhe me njoft një njeri, po ti në ditë sotit nuk më kur me e njoft një njeri. Do më thonë, kur fëmijët e mi nuk i kisha lidh me një moshkull tjetër. Edhe nëse do mu martu, i kam vakt apet, edhe kur ti bëj 40 vjet, kur i bëjnë fëmijë do vjet, kur i bëjnë 18 vjet, whatever, që atëherë mu i bëj me gjithë fatin e jetës edhe nuk jam e kalt mas dashnia, se adin pash të huna më karë dashnia, bash ma kanë ngërdit keq, keq, keq. E s'du me thonë që tash adin nuk kam u njoftu më në e kanë, ose s'kam me fol me dikan, po për momentin sa i kam fëmijë të vogël, kur nuk e menoj vetën me hi me në lidhje serioze. Edhe që tash që janë të më rikëthy do njerëz, si për shembull jam të nejt ma shumë tash me vllon tem, jam të fol ma shumë me vllon tem, jam të fol ma shumë me shoqërinë tem të vjetër, me do njerëz që i kum pas në jetë më herët. Qysh tash po nina tamam sikur Adri, se kur jam unë. Yeah, bash. Let it go, let it go. Unë jam një njeri që kur jam me një lidhje e hupi veten se unë e fokusuna tamam gjithë të qaja veç të lidhja, e fokusuna shumë të problemet e njëri tjetër, nuk po kam të na mo vullnet dhe energji me bë kur gjo, edhe bash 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 kur gjo, vetëm veç me se mo, gjithë në lidhje veç trashna, se s'kam vullnet me shku fitness, s'kam vullnet as me shkru kong, as me bë muzik. Kur jam vet, është shumë interesant, e kam të na ketat vullnetin, nuk e di a ka lidhje që kur s'jam konë me një lidhje të shëndosh, gjithë në lidhjet e mia ka pas probleme, gjithë i kum të tërhek që ata njerëz. Pse i kum tërhek ata njerëz? Se unë s'jam konë mirë me veten teme. Unë në vend që me sheru veten teme, e kum përdor energjinë teme më të dosh mi sheru njerëz tjerë, minimu njerëz tjerë, po atëri nimoj vetit, nimoj vetit, edhe që sen jam të bo, jam të nimu vetës. Faleminderit, tash po shlirova që i thash këto fjalë. Shtëpi e fshime, tru e fshime, jetë e fshime. Everything is okay. Buk s'kum hongër sot, po dje kum hongër si lup në ditën tem të pushimit. Se zakonisht jo 1500 kalori në ditë edhe për me hu pesh. Dje nashta 5000 kalori kum hongër, se veç kum hongër, kum hongër, kum nejt, kum hongër. Po thash, ja, ka një herë njëri e meriton me pushu pak. E tash kena nisë akkurat këtë lojrat. Për deri sa kom fshi unë, trona e pas ka marrë mundësien me vizatu qëto. Bravo. Ka me ble një farë sene si shpuz, është ka me thonë. Që është bashkë për mi fshi zitat. Edhe në fakt e qysh fort jam nervoz se një ditë keti kum fshi qëtu. Edhe balli im shefa lopsat në altë, po nuk e di ku i ka mbri, a ku i ka gjithë, se jam konë shumë zonë me fshi. Sëroni në haka është flajt, në shtë quhet është. O ja, po pritoj më bo nervoz. Edhe të qysh, okej, tash më bo nervoz. Kujna i nimon që kjo më bo nervoz unë? Mos ju bo mo. Mama, që aua. E pse e ke vizatu elektrona aty? Ha? Që to zitat nuk ban me vizatu, du të me vizatu të fletorja. Që kja? Që ke bo qëtu? Ha? It's not good, I don't like it. Nuk po më pëlqen mua. Se tash du të me momi me fshi, gjëna momi. Okej? Të është me vizatu të fletorja. Ju të zitat. Okej? Po? Okej, ju më me vizatu të zitat, nuk ban. Garancën s'ka kuptu. Kete ka kuptu, po du me thonë s'ka dasht me kuptu. Tash ka shku në salon të thonë, "Mami më ka kuc, mami më ka kuc." Unë e ketë shumë thjesht e shpjegu. I vuna këtë sana që do shtë mi bo sot. Plus jam të qitë fëmijën jashtë, hala bukë s'ka po më bë, se të ma një person. Let's go. Fëmijën po më qitë në kerr. E një sen do shta me cek. Që s'di sot ditë ka pas veç shi, burë, sot pak diell. Shansa s'ka pas pak me donë sot. Dal sot me marr vitamin D. Not to go. Po? Upa! Mama. Fshijera kon jashtë. Truna të hongër tash mramja diçka. E kom qu televizorin, po kërkur sot e këshyrë. Shka po doli ma shumë? Maqina të isha e kom la. Kam i shtri tash, se s'po kam vak me lëshu mi tërë. Se kam ka shumë sena me lo. Me i bo do karkalica me pasta, po hiq se jam tripa për pasta. Kështu që jam t'i bo do karkalica si snack. Nështë në salat. Edhe ma vonë me bo në sen tjetër që. Nëse jam gjallë ende, ndi ma vonë. Nëse s'kom klejt.